Prindërit e nxënës të shkollës 9-vjeçare, 14 nëndori në Durrës, kanë protestuar në lidhje me kohën e gjatë që kjo shkollë po qëndron e mbyllur. Për disa vitesh, nxënësit e kësaj shkolle e zhvillojnë mësimin pas dite në shkollat të tjera, pasi shkolla e tyre u dëmtua nga tërmeti. Që pas tërmetit të 26 nëntori 2019, shkolla qëndron e mbyllur. Nxënësit shprehen se kanë të vështirë zhvillimin e mësimit pas dite. Veris nxënësve të shkollës 14 nëntori, shkolla e cila pas dëmsimeve që pësoj nga tërmeti për 4 vitesh, shërben thjesht si godinë e braktisur që prej kohësh se tërmetit. Nxënësit e kësaj shkolle janë endur sa në një rrugë në një tjetër, se kur të ishin emigrant pa lishëm. Gjatë dyre viteve, prindrit tanë u përgjigjet i njëjti refren, se shkolla do të bëhet gati së shumë shpejti. Në aspektin teknik nuk kemi kuptuar nëse shkolla do të ndërtohet apo duhet shembur. Bashkia nuk ka marrë asnjë vendim deri tani, por ajo që na ka lënduar deri tani, ne si nxënës lidhet me faktin se tranazhi i kalimit nga në një shkollë në tjetrën, ka sjellë to kosto që lidhen me kohën fizike për të shkuar në shkollë, referuar distancës fizike, ndryshimin e orarit standard në mësimin me tunë, duke sjellë mosmbajtje me orarin dhe ulje të shkollës së përqendrimit në mësime për pasojë rënje në mësime, pamundësi të përfshihemi në kurset veçanta pas orarit të shkollës, me pak ose as pak argëtim. Nëse marrja një vetimi për ndërtimin e shkollës, vlen më shumë se ardhmja dhe edukimi i brezave, fytyra arsimore të cilëve do jetë fytyra e Shqipërisë nesër, atëherë kotën ngrejmë zërin për këtë të drejtë etike, por të presim të hedhim edhe pak shtat e të përgatitemi për profesionin e emigrantit. Nda ju lutem mos na bëni të ndjemi të tepërt në vendin tonë, dhe nëse ka arsye që lidhen me ne si nxënës, na thoni çfarë duhet të bëjmë që të jemi sërish në godinën e shkollës. Ne kemi lënë mësimin sepse dua që shkolla jonë të rregullohet, mos të dalim kaq vonë nga mësimi. Ne jemi detyruar në orën 5 dhe në orën 4. Po ne jemi të detyruar ta bëjmë mësimin në bibliotekë sepse nuk ka klase të lira. Dhe unë dua shumë që shkolla jonë të rregullohet. Prindit që kanë fëmijët e tyre në këtë shkollë thonë se i kanë mbajtur me gënjeshtra deri tani, ndërkohë që ata vihen në vështirësi për t'i sjellë fëmijët në këtë orar pasi janë në punë. Në duan drejtat e fëmijës tonë, në duan shkollën tonë. Pse s'rrollan ndan për shkolla të tjera? Unë duan drejtën e fëmijës tim. Pse mos ta kërkoj drejtën e fëmijës tim? Ma s'rrollan se sa mini shkollë, sa mini shkollë tjetër. Unë ta qej fëmijën mas dikje, kam fëmijën kopsh, kam fëmijën gjithandaj. Unë do jetem nuk e di se si të them. Të kërkoj edhe unë për fëmijën tim të jetë shkolla jonë. Sa ma mirë, sa ma e gjitha. Jo, njëherë kena i në prashni, në atje në knet, në kanë sërëllat ka 4 vjetë. 4 vjetë ka. Sa shkolla ka ndruar në 4 vjetë? Ka 4 shkolla që ndruar. Kjo 4 shkolla që ndruar. Keni bërë një kërkes ju në shkrim? E, nuk keni, jo, në nuk keni bërë kërkes në shkrim, se nuk jem dakor gjithë prindrit. Se po t'jen dakor gjithë prindrit, në do t'a kishim bërë gjithë ke shkolla jo, nuk do të kishim bashkë do shkollë, as këtu, as të nëjnë prashni, as e të në kletë për shkolla e re. Vajza ime ka filluar para 6 vjetëve klasën e partë të shkolla 14 nëndori. Për 2 javë që ka bërë atje, ta do prishet shkolla, ta për rekonstruksion. Shqyqyrë tha që na u dha fati, tha drejtoresha, da prishet për rekonstruksion. Në nëndorë, ta ti viti, ra tërmeti. Jo, më falë, për rekonstruksion 2 vjetë na qunë këna imi. Fëmit kena imi 2 vjetë, pasë ndaj ratërmeti, sa po u be gati në 7 orë, atë vitë ratërmeti në ndorë. Për sëri kena imi ato 6 muaj ma tërmetit, nga na imi pasaj viti tjetër na quen të shkolla në Knet. Nga atje, edhe deri sot kësaj dite kam bërë vetëm ping pong, sa në Knet, të shkolla që malmici, këta fëmitana kanë drejtë mësojnë, më jepni mua juve, më thoni mua ju si mund t'i mësojmë neve në 6:30 mbrin në shtëpi. Direkt ne vim nga puna do t'u themi bëni detyrat, mësoni këta, mësoni atë. Kur do i bëjnë këta? Ne ditën tjetër jemi në punë, kur do i bëjnë këta? A nuk ka drejt tani? E njëjta situatë çdo 6 muaj drejtoresha të gjithë thonë që edhe këto 6 muaj bëni durim. Nuk ka faj drejtoresha, jam shumë i përpik. Një herë na thon ka probleme nga prokuroria. Sepse ajo ka tërheqje, ka bërë tërheqje ndërtesa majtas dhe djathtas për shkak punimeve që ka bërë. Ka punime atje, nuk është mbyllur çështja në prokurori, prandaj nuk kapet. Pastaj na tha shtator që o janar tani, na than shtator, është 100% e sigurt, na ka tha drejtoria e arsimit 100% e sigurt bashkë me bashkinë, më kanë premtuar ose maksimumi than në 1 mars është e përfunduar. A shtalli? Edhe un jam i prinj si gjithë të tjerë. Me shkolla 14 ndori, kemi patur fëmijë, edhe ndodhi tërmeti. U tha që aty
ka pasur një prishje, një diçka. Pra atë na joqë fëmijët. Na i kanë çuar në shkolla. Na i frash. Po, të pjesë. Fëmijët kanë kaluar një traumë të madhe. Plus Covidi, të gjitha gjërat kaluan një traumë. Ta nuk bën me fëmijë. Nuk bën me. Bashkia nuk pas që ka kaq investim të vogël të bëj për atë shkollë, që ti çojmë nxënësit atje po sorollatën në poshtë për pyetje. Dakor, ju sot çfarë keni vendosur të bëni? Do bojkotoni mësimin, do i fillim. Do protestojmë mësimet edhe sa më shumë protestojmë aq më mirë është për neve që fëmijët tanë të kthehen në shkollën e tyre, se kanë kaluar një traumë të paparë. Këta fëmijë plus të gjitha Covidit e tërmetit kanë kaluar traumë që këta nuk besojnë më, kanë ankth, kanë gjithçka. Se nga i shkollë në i shkollë tjetër, edhe mua, nga i punë në i punë tjetër, po të më qosh edhe unë ka mangë, nuk mundet më mësoj. Edhe kjo punë, që vazhdojnë. Paradoksi në shkollën 14 nëntori është se pak për para tërmetit, ajo u bëjë re dhe gjithsesi pësoj dëmtime, nuk dije nëse kam bajtur dikush përgjësi për kushtet të ndërtimit, pasi nga taksat e qytetarve do duhet të ndërtojt edhe njëherë shkolla nga e para.